16 përgjime të papublikuara deri më tani, si edhe 10 të tjera që publiku i ka dëgjuar, do të rindëgjohen në seancën e radhës të lëndës TNT të Prokurorisë Speciale Publike. Përveç bisedave që kanë një kohëzgjatje prej mbi një orë, do të lexohen edhe SMS porositë që janë shkëmbyer ndërmjet të akuzuarve, të cilët sipas akuzës janë marrë vesh se si të rënohet kompleksi afaristit Fiat Canoski. Në mesin e të akuzuarve janë edhe ish kryeministri Nikola Gruevski, ish ministri për transport dhe lidhje Mileja Nakieski dhe ish krye komunari i Gazibabës Toni Trajkovski, që të gjithë këta e kanë kuptuar akuzën, por janë deklaruar si të pafajshëm. Sipas PSP-s, dëmi i shkaktuar në rënimin e objektit shkon deri 16 milion euro.